Kontrolli është një obsesion i vedijes kur ajo identifikohet. Identifikimi me trupin e bën vedijen të ndihet e pambrojtur. Ajo e di se trupi është i përkohshëm, se ai mund të lëndohet dhe nështrohet dhimbjeve, sëmundjeve dhe plakjes. Prandaj, duke u identifikuar si trup, vedija gjithashtu ndjen se ajo mund të dëmtohet ose të vdesë. Për më tepër, kur vedia identifikohet me mendjen, një transferim përgjegjësie duket sikur ndodh. Ajo që natyrshëm po kujdeset prej vedijes, për shembull, mirëqenia e trupit, rehatia, veprimet dhe situatat, tani ndihet si detyrë për mendjen e kufizuar që t'i kryej të gjitha këto vetë. Kjo është mënyra se si vedia përfundon duke përjetuar faj, turp, pendim dhe angth. Ajo shqetësohet për bërjen e një gjëje të gabuar, friksohet të bëjë një zgjedhje të keqe, ose të humbas diçka që e zbut këtë angth të vazhdueshëm themelor të cënueshmërisë, ose fantazon për diçka që do ta lehtësojë atë. Perceptimi i mendjes për jetën është i mbështjellë rreth betejës me këta faktor trupor, dhe për sa kohë që vedia identifikohet, ajo gjithashtu shfaqet si e zhytur në këtë luftë. Ti, vedia, ke nevojë për këtë trup që të vazhdosh të shijosh dhe përjetosh, por nuk është e nevojshme të identifikohesh me të. Pa identifikim, trupi ende do të jetë aty dhe ky obsesion kontrolli do të zbehet. Trupi është plotësisht i pafajshëm në të gjitha këto. Me dekret hyjnor ai është këtu duke bërë punën e tij. Trupi nuk e di se ti je. Diçka në brëndësi e mban vazhdimisht trupin si unë dhe i jep atij një emër. Mendja duhet të ketë diçka për të kërcënuar, për të të mbajtur peng. Duhet të ketë diçka që ti dëshiron apo nuk dëshiron, për mendjen që të të bëjë të dëgjosh paralajmërimet e saj të reme. Të tilla si: nëse nuk e bën këtë, diçka e pakëndshme do të ndodhë ty. Më shpesh se jo, këtu është frika e ndryshimit, sepse mendja imagjinon atë që ajo nuk e di, ose që ende nuk e ka projektuar, si diçka negative. Në atë hapësirë do të ketë një lloj humbjeje, ose një tërheqje, ose një kthim prapa. E gjithë kjo mund të çojë në azgjësim, gjë kjo që mendja e kalon gjithkohon duke u përpjekur ta shmang. Por i guximshëm me jetën, thuaj: mirë, më kthe në një lypës rrugësh nëse dëshiron, por unë do të jem një lypës i lirë në rrugë. Dhe pastaj do të shohësh se prej nga lëkundja vjen nga. A mund ta bësh këtë? Të tjerët e kanë bërë këtë dhe kanë gjetur kur janë përballur se frika e tyre nuk është gjë vetë se një fantazm që zhduket në dritën e guximit dhe vullnetit të tyre për të parë me të vërtetë. Frika është gjithmonë më e madhe se realiteti. Frika vjen për shkak të mungesës së besimit. Ti mendon se mund të kujdesesh më mirë për veten se sa Zoti mundet. Ti ke frikë se ajo që Zoti mund të ketë planifikuar për ty mund të mos jetë ajo që ti dëshiron. Kjo është ndoshta e vërtetë, sepse ëndrat që ne kemi janë të kufizuara në atë që ne dimë për jetën dhe veten tonë, e cila është pafundësisht mikroskopike deri në pafundësinë që është. Kur heqim dorë nga ajo që mendojmë se do të na bëjë të lumtur, ne lejojmë hirin të marrë frymë dhe gjërave madhështore dhe të bukura që as nuk i imagjinonim u jepet hapësirë për të ndodhur. Megjithatë, kjo nevojë e dukshme për të kontrolluar, frika nga humbja e saj dhe supozimi i daljes jashtë prej saj, është gjithashtu vedia duke luajtur, sepse atje nuk ka asnjë individ jashtë kësaj vedie që të vendosë ose të veprojë në kundërshtim me vullnetin lejues të vetdijes.
Gjithçka është vetdije. Qëndjet njerëzore dhe veprimtaria e tyre janë një efekt dhe jo shkak i vetdijes. Mendo për këtë. A mund të përcaktojmë personazhet në kapitullin e parë të një libri, se si kapitulli i dytë duhet të jetë? A mund ta urdhërojnë ata autorin të ndryshojë situatat dhe personazhet që atyre nuk i pëlqejnë, apo të parandalojnë kapitullin tjetër të ndodhë? Për disa, të shohësh përmes iluzionit të kontrollit është një ide thellësisht represive, ndërsa tek të tjerët është plotësisht çliruese. Vetdia nuk po të përdredh krahun, je ftuar të shohësh. Kush është në dijeni të kërkimit, kërkuesit dhe çfarë po kërkohet? A nuk është ajo ti? Nëse ajo që kërkohet gjendet, a nuk je ti atje? Nëse ajo humbet, a nuk je ti atje? Kush je ti?